Nën kryetari i Partisë Demokratike, Edi Paloka, do të drejtojë fushatën zgjedhore të 25 prillit për qarkun Durrës. Mbrëmjen e djeshme, numri 2 i demokratëve ka zhvilluar takimin e parë në këtë detyrë me titullarët dhe anëtarët e kësaj force politike në qytetin bregdetar. E nisëm nga Durrësi, qyteti që më shumë se të tjerët ka qenë nën presionin e krimit dhe korrupsionit, shkruan ai në postimin e publikuar në rrjetin social Facebook. Në një intervistë për Adrianet, Edi Paloka e cilëson Durrësin si qarkun më të rëndësishëm në vend për këtë vit elektoralisht. Duke vlerësuar këtë detyrë dhe duke mos e fshehur përgjegjësinë, drejtuesi i Partisë Demokratike për fushatën zgjedhore në qarkun Durrës shprehet besim plot që forca politike që ai përfaqëson do t'i fitojë bindshëm këto zgjedhje, duke sjellë ndryshimin e kërkuar nga shqiptarët. Atëherë, së pari ne pozicionojmë për detyrën e re, dhe së dyti doni të dini impresionin tuaj të parë. Patët një ngurim kur ja komunikuan këtë detyrë? Jo, nuk mund të bëhet fjalë për ngurim, jo, por ne kemi pasur diskutime brenda strukturave drejtuese të Partisë Demokratike për përcaktimin e drejtuesve politik në çdo qark në mënyrë që të kishim një lloj optimalizimi të punës për qarqet përshtatshme për katës dhe të përshtatet çdo drejtues me nevojat, me situatën, me kushtet që ka çdo qark. Edhe në analizën që bëm, gjithë studimin që bëm, se kemi bërë dhe një studim në për gjithë qarqit e Shqipërisë, u vendos që unë të drejtoj politikisht qarkun e Durrësit, me gjithë specifikat që ka, dhe sigurisht është përgjegjësi e madhe, unë jam nga ata që përgjegjësit i marë seriosisht, dhe pavarësi se ka marë shumë urime, edhe ju më bët një urim të shi, unë urime do i dëshiroja në fund të zgjedhjeve, sepse për momentin thjesht ndjej përgjegjësinë dhe peshën që ka kjo, domethënë drejtimi një qarku si Durrësi, i cili, për të qenë sinqert, është qarku për mua më i rëndësishëm mbas Tiranës në të gjitha aspektet ekonomika të zhvillimit, gjithçka tjetër, por elektoralisht këtë vit kam përshtypjen që është qarku më i rëndësishëm në gjithë Shqipërinë, sepse në Durrës janë kthyer dhe shohin me sy jo vetëm dursakët dhe banorët e qarkut Durrësit, por kam përshtypjen që gjithë Shqipëria pret që ndryshimi të fillojë në Durrës. A ka nisur puna dhe ku do të fokusohet fushata e 25 prillit? Ne sot po bëjmë mbledhjen e parë të kryesisë, që ne i kemi quajtur mbledhje prezantuese, po në fakt pak ka për të prezantuar se ne njihemi gjithë me njëri tjetrin dhe do të vazhdojnë këto takimet para në gjitha degët e Partisë Demokratike, në Shijak, në Kruj, në Fushkruj. Pastaj do të fillojnë takimet më të gjëra të përditshme në për lagjet e Durrësit dhe gjithë qarkut, me qëllimin që të theksojmë, të njohim problematikat kryesore dhe sigurisht caktojmë detyrat që kemi për gjithë se cili në çdo degë dhe në çdo grup seksion ku të shkojmë. Cilat janë pritshmëritë tuaja për qarkun e Durrësit? Unë nuk kam qejf flas me shifra, por unë jo vetëm me bindjen time, edhe gjitha sondazhet që ne kemi bërë, por dhe sondazhet e tjera, madje edhe ato që ka bërë vetë Rama, tregojnë që ato që ju thash në fillim, Durrësi do të bëjë ndryshimin më të thellë në gjithë qarqet e tjera në këto zgjedhje. Fakti, Rama e dha vetë një sinjal në fakt për këtë, sepse tentoi të vinte në Durrës, erdhi, testoi, dhe mbas dy javësh tha, nuk kam thënë herë që do kandidoj në Durrës. Ky është vetëm një tregus, gjithë tjerët flasin për fitoret e Partisë Demokratike dhe të opozitës. Durrësakët, me sa shoh dhe me sa ndjej, deri më sot kam pritur dhe 25 prillin ndryshe mbas edhe nga qarqe tjera e shofin edhe si shpëtim, në radh parë si shpëtim nga e keqja që i ka sunduar deri tani. Ka qenë një nga Durrësi, sidomos si qytet, po edhe rrethet e tjera, edhe Shijaku, edhe Kruja, kanë qenë praktikisht nën sundimin e krimit dhe të korrupsionit. Dhe Durrësi nga një qytet dikur i qetë me qytetar, nuk do thoja të lumtur, po qytetar që jetonin jetën e tyre normale dhe të qetë, kam pasur të paktën 8 vite në një stres, në krejtësisht jo të zakonshëm, thash
pikërisht nga që në këtë qytet u përqendruan edhe krimi, edhe korrupsioni dhe e mbyllën qytetarët e Durrësit në një darë. Prandaj them që me 25 prill në radhë parë, unë mendoj që Durrësakët do votojnë për të shpëtuar nga kjo e keqe. Dhe sigurisht kjo nuk mjafton. Mbasi shpëton nga e keqe duhet shohësh nga e ardhmja. Për këtë arsye ne nuk jemi këtu vetëm për të larguar ramën, vetëm për të larguar linjen, vetëm për të larguar të keqen, por dhe për t'ju thënë Durrësakëve dhe gjithë shqiptarëve që ky vend bëhet. Ne do të kthejmë normalitetin dhe sigurisht edhe shpresën për një të ardhme ashtu siç e dëshirojmë. Ndërkohë, koordinatori i Partisë Socialiste për fushatën zgjedhore 25 prill në Durrës është Adrian Çela. Keni një koment për këtë? Unë e kam shprehur edhe herë tjetër, Çela nuk është gjë tjetër vetëse një simbol, simbol tipik i rilindjes të Ramës, simboli korrupsionit. Jo rastësisht, po të shihni në gjithë personazhet që Rama ka vënë, jo vetëm Durrës, po në gjithë Shqipërinë, me Beqen në Shkodër, me Gjiknurin, me Ametajn, me gjithë. Të gjithë janë simbolet korrupsionit, të gjithë kanë brapa një histori korrupsioni. Mbase Çela ndër këta është më i vogli, por absolutisht është simbol i korrupsionit dhe përfaqësuesi më i denj i rilindjes për Durrësin. Edhe kaq besoj do të mjaftonte që Durrësakët të votonin kundër rilindjes. Si shikoni Durrësin të darit pas tërmetit dhe pas pandemisë? Durrësi ka qenë nga ato qytete, dhe jo vetëm si qytet, po edhe për fat keq, edhe Qarku, edhe Kruja, Fushkruja dhe Shijaku patën disa fatkeqësi resht, jo vetëm tërmeti, që Durrësin e dëmtoi më shumë se çdo qytet tjetër. Po pas erdhi edhe pandemia dhe përmbytjet. Ne sot ishim në disa fshatra të Sukthit dhe zonës përreth që ishin krejtësisht përmbytur. Pra nuk kam mjaftuar gjithë çka ndodhur me fatkeqësitë e natyrës, por gjithë këto fatkeqësive i është mbi vëmë fatkeqësia më e madhe që kemi ne. Të gjitha këto fatkeqësi ne na kanë rënë në një kohë që kemi mbi krye një qeveri që vetëm për interesat e shqiptarëve nuk punon. Ndërkohë që Shqipëria është në këtë gjendje, dhe jo vetëm Durrësi, e pas se ç'bëjnë ministrat e Ramës, hardallosen në Dubai në restorantin më të shtrenjtë të botës. Ke Nusreti, një pjatë nga ato që pam në video, kushton nga 500 deri në $700. Po kryeministri Rama tha që nuk janë paguar nga taksat e shqiptarëve. Rama, në qofë se i gjejmë në 100 thënje, një të vërtet, hapi një gjitha ju e një gazetar, hapi një gjithë kronika tuaja me deklaratat e Ramës. Në qofë se nuk gjeni, që qa e ka thënë mëngjes, nuk e ka ndryshuar në darkë, qa ka thënë sot, nuk e ka ndryshuar të nesërmen, atëre unë e fshia të të shkuar në time si gazetar. Vetëm Ramës nuk mund t'i besohet për asgjë. Nuk du të t'i hy analizës saj, sepse e vërtetoj shumë kollaj që ajo tha Rama nuk është e vërtet. Spari ata që ishin pritësit, pse nuk ishin tavolinë, po thash nuk duat merre me këtë, mjafton fakti që ministrat vendit më të varfër të Europës, shkojnë dhe ardalosin në restorantin më të shtrenjtë të botës, sepse në Nusreti në Dubai është një nga më të shtrenjtë të botës. Një pjatë $500 deri në $700, kaq. Aq bën një çadër për ty, apo një strehë për ata që janë jashtë sot, nga tërmeti. Dhe dalësht të justifikosh, të do të thotë thjesht që ti e pjesë e tyre dhe nuk e gjbën. Po, dhe gjitha këto, unë kam besimin e plotë se me 25 prill do të fshije njëre për gjithmonë. Kjo e keqe do të ngellet vetëm kujtimin e shqiptarve dhe Durrësakëve si një e keqe që e kemi kaluar, jo për të arruar, për kundrazi, nuk duhet arruar kur e keqa, sepse haresa sjell prap një të keqe tjetër, por ta arrojmë në kuptimin e jetës që mos na rikthehet më një keqe e tillë. Cili do të jetë moto e Partisë Demokratike në këtë sjellje? E keni fjalën për sloganin? Po. Ne nuk kemi ende një slogan zyrtar, le të themi, por e kemi shprehur çdo ditë qëllimi ynë këtë herë është jo vetëm ndryshimi, jo vetëm rotacioni, por ndryshimi. Jo vetëm largimi të keqes, por rikthimi i shpresës ke shqiptarët. Pra hapi heqja e të keqes, largimi i Ramës është vetëm hapi i parë. Pasi të largojmë të keqen, duhet fillojmë t'ju kthejmë shqiptarëve normalitetin. Nuk premtojmë mrekullira, ato që premtonte Rama dhe nuk bëri asgjë,
Por si hap par duhet që shqiptarët të rikthejmë në jetë normale, me një qeveri normale, që të mendojë për interesat e tyre dhe jo vetëm për qefet e veta.